الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد اللهم فلندرويم Falendrim që i takon madhnisë Allahut që na ka udhëzu në islam fe e vetme pranuar të Allahu. Allahu ne falendrojmë që na ka mundësu që ne nga Allahut kërkojmë falje, Allahu na falë gjunahet. Pre Allahut kërkojmë më të mirën në rahmetin e ti që Allahut na mëshiron me rahmetin e ti dhe pre Allahut kërkojmë gjennet të lëfirdosin dhe të në ruan nga zjarëmi gjehnemit. Në këtë kohë të veçantë dhe lutje që i bëjmë Zotit që meriton të lutet, ja bashkangjesmi salatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dritës së njerëzimit që na mësoi edukatorit të njerëzimit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Besimtar të nderuar, zakonisht hutbja ka karakterin e sqarimeve dhe derteve të javës e çka ndodhë në shoqëritë tona. Dhe ky Kur'an dhe ky sunet i pejgamberit a.s. është tibjanën likullishej sqarus, detalj për çdo gjë që kemi nevojë ne e gjejmë në fjalët e Zotit dhe në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj sot mesazhi i hutbës është: mos i lëndoni më të dashurit e juaj, e ato janë prindrit. Kjo temë nuk është që nuk është e njohur në shoqërinë tonë, por pasi që Allahu ka përmend Kur'an dhe Resulullahi a.s. në shumë hadithe për vlerën dhe respektin e krijesës më të dashur mas Muhammedit s.a.s. që meriton dikush të respektohen dynjat janë prindrit, mas Allahu dhe pejgamberit, në një pej njerëzve në dynja, mas Muhammedit alayhis salam janë prindrit që duhet të respektuar. Dhe janë prej adhurimeve: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Fat Allahun Kur'an dhe madhnoja Allahun dhe mos i bani shok Zotit dhe respektoni prindrit. Kështu na porosit Allahu, edhe ky urdhën i Zotit tregon pozitën e prindit se e ka lart mas ibadeteve, është në kategorinë e ibadeteve me respektu prindrit, të cilët të kanë edukuar dhe të kanë rritë ty në këtë dynjë. Është vepër e lartë ky respekt. Është vepër e lartë që të afron tek Allahu dhe prej krimeve, mëkateve më të mëdha, mas kufrit, mas shirkut qenë ka, pej krimeve të mëdha qenë ka, mas respektimi i prindërve. Allahu në ka urdhënu dhe e ka thonë se ko ka obligimi jonë me respektu prindrit. E për në tregon pejgamberi alayhis salam se prej veprave më të dashura qenë ka respekti prindrëve, i thanë, e asë se gjihadin në rrugë të Zotit, respekti prindrëve është edhe më i vlefshëm se sa gjihadin në rrugë të Allahu subhanahu wa ta'ala. Respekti prindrëve e arrin knatësinë e Allahut. Thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e arrin knatësinë e prindrëve e ka arrit knatësinë e Allahut. Ai cili arrin hidhrimin e prindërve e ka arritur hidhrimin e Allahut. Prandaj knatësia e Allahut lidhet me knatësinë e prindërve që ti e instalon duke respektuar prindrit e tu. Dhe është prej shkaqeve që ne ja kemi mësuar xhenetit, Allahu nasip na boft, prej shumë ibadeteve është respekti për me shku prej sebepeve në xhenet, është respekti i prindërve. Dhe thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, prindi është dera e mesit të xhenetit, rruja të derë ose e humbe. Prandaj dera e xhenetit qenë ka dera e respektit të prindërve. I përmendëm vetëm disa nga ajetet dhe hadithet se ka shumë të flitet. Hoxh, pse sot po flasim për rjetet, po flasim për respektin dhe mos mi lëndu prindërit tanë? Po flasim se në rrjetet sociale dhe në media u bë buje madhe shumë. Që edhe unë e duna sot më karahise para jush, s'po du me folë për rastin konkret që rrjetet sociale,
e kanë publiku edhe mediat, edhe gazetart, edhe psikologt, edhe politikant, edhe disa haxhallar, edhe shumë xhamatli, ju tha dora qasaj që i ka mësu qasaj nanës, ta e shpia e pleqve në pej. Apo? Edhe këj malkim, ja kanë bashkangji plot njerës. Këtë e shofim ne në përmjet rjetëve sociale dhe ekraneve, apo? Pytjën e kam. Sa nuk i shofim në nanat trishtume, nanat tona dhe babalarte tona? Këta e ka rogë kamera. Kamerat e melaqeve të Allah që i ngjizojnë. Sa reja i rehin vjerat e tyre. Sa djem i maltretojnë nanat e tyre. A dini qka respekt? A do një shkurt? Respekt është nëse prindi jot ka frigë më të kërku diçka në shpijën tënde dhe frigët më të kërku, ta dish ti nuk e respekton nanën dhe babën. Edhe një herë, nëse prindi shtrengohet, ngushtohet më të kërku diçka, ti nuk e ka afru ngrohtësinë e komoditetit që ti ta respektosh nanën dhe babën. Sa herë të kanë ardhë miqë ty në shtëpinë tonë edhe nanën edhe babën e kijem po drumë, sa jo është kategori e ullë, nuk është në kategorinë e salonit me nejtë zbashku me miqë dhe me dashamirët. Apo, në histori islama, kemi dikun shpit pleqve, në kohën e Bubekrit, Omerit, në dinastinë Abasite, Emevite. A tu valë, kusht rriti ty? Prindrit. Kusht shkolloj ty? Prindrit. Kusht martoj ty? Prindrit. Kusht andreqi shpijen ty? Prindrit. Cila është shtylla e shpijës, është prindërit. Atëherë, nëse kitë investime kanë bërë prindërit për ty, ti nuk e konë pleçni, mi ju afru dhe mi afru këtë komoditet, dashni, respekt, kujdes të veçant. Valla, pas ka folë filan politikani, filan deputeti, filan soci... O, vlaz, i dashur, unë jam të të folë ka folë Allahi dhe pengamberi, mas i badetit, mas Allahot, nuk ka dikush që meriton respekt se prindrit. E ty, valla, pas ka thonë filan sociologi, filan politikani, unë jam të thonë ka thonë Allahi pengamberi, sallallahu aleyhi ve sellem. Prandaj, ti që e trishton prindrin dhe nuk e nderon prindrin, në kohë kur ai ka nevoj për mëshirë, ilaçi i prindit është më kanë ti afer. Ilaçi i prindit është mi u gjetë në momentet më të funit, etapat e jetës është rinia. Apo? Fëminia, rinia, pjekuria dhe pleqëria. Tre fazat i kanë kalu, e katërta, ti ke nevoj, ose prindrit kanë nevoj për ty në kohën e pleqërijës. Ai dha çka mos, ti çka i jep. Prindi ka nevoj veç respektin mja dhon, që e fiton gjenetin në fazën e funit të jetës së tyre. Prandaj, nëse ti ja ban pleqërinë e mirë prindërve të, ta dish se edhe ti do ta kesh pleqërinë e mirë. Nëse ti trishton pleqërit e tu, babalart, gjyshën tane, nanën tane, pasha Allahun edhe ti ki mu kani trishtun, mas jam syn dikur gjenetit me shku, me thonu ka me shku në gjenet, pa respekt prindrëve. Rëdhi me enf, i panafak, është aji cili ka prindrit dhe nuk e fiton gjenetin, ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem. Prandaj, prindi është shtylla e familjes, është shtyll, prandaj, ty t'ka shkollu, t'ka eduku, t'ka si, për çka për talon, e prandaj, mës vazhdojna ne më marrë me një rast social dhe me bo mallkimin e asaj ose kësaj, po duhet me shiqu familjen tënde dhe standardin e respektin në shpijen tënde, ti si i ki raportin me prindit e tu. E reja jote, vajza jote, djali jote, nipi jote, a i ke instalu këtë edukat dhe këtë tërbije. Dhe pe përfundoj, a i ke pana e mallkojmë dikan valla filani e kishu djalin në domë, se se në rritaj. Edhe kush me ta rritë djalin në domat, ja, në shpi. Edhe ai fëmi që është deli pa edukuma, pa? Ne, sërse pa prindësht, okej. Okay. Edhe, na e malkojnë, Allah ja thefë qafën, Allah e bafështë, e malkojnë atë njëri. Atëherë edhe kundër të ashtë, e përmenda, nuk ka shpit pleqve në fej islame. Bile, jo me që dikush më ta rujtë. Ti e ki obligim me rujtë edhe gjyshen, edhe babgjyshen, edhe... A dini pse? Se kjo është një luksoz, një mirësi që Allah ta mundëson në përmjet këtyre me fitu i gjennetin. Prandaj, edhe një herë për përsëris, e lusë Allahun që ne ta madhrojmë Allahun ashtu si që meriton, të largohemi nga çdo zullum,
Çdo zullum është zullum, por një prej zullumeve më të mëdha është mas kufrit, dëshirkut, zullumi më i madh është me bë padrejtësi prindërve. E prej padrejtësive është me lënë babën vet, e me lënë nanën vet, e mos më kujdes, e mos më kujdes në momentet kur ata kanë nevojë në fazën e fundit të jetës së tyre, për barna, për ilaçe, për shërim, për afrim, për ushqim, ama më shumë ti kanë nevojë me qenë pranë tyre. Prandaj mos u distancioni, ai që distancohet prej prindërve të tyre, ka mu distancu prej xhenetit. Elusim Allahun e madh që neve të na ban të dashur këtë adhurim, ti respektojmë prindrit, ta fitojmë xhenetin, duke i pas ato gjallë në momentet e fundit, sidomos që ato të bëjnë dua, se tek e fundit prej ne fitojmë më shumë ti e rëndësia ata që i respektojmë prindrit e arrin bereqetin në jetë, i shtohet rrisku dhe i zgjatet jeta. Ata që i respektojmë prindrit i pranohen lutjet e prindërve, ata që i respektojmë prindrit i shtohet imani dhe arrin xhenetin dhe i largohen brengat dhe telashet. Këto janë dobit e respektit të prindërve. Elusim Allahun që neve ta mundson ta fitojmë xhenetin nëpërmjet respektit të tyre. Allahun elusim që rinijat jon ta madhron Zotin dhe ti respekton prindri desa i kanë gjallë, e lusim Allah në të falë gjinat, neve, juve dhe gjithë muslimanve, e kullu kauli hadha, wa staghfirullah, li valikum, wa nisa e muslimin, fa staghfiruhu, inahu al-ghafurur rahim.